Da credeat eu am. Jo. Çaja kam pas kujtë më. Jo, mos tani, ka pshtu ajo. Për të tjerat, mos tani, edhe që më prish që ke vë lojën më mirë, i mort më zot më zabat u ke. Anastas kisha radhë. Për të tjerat. Hajde ju le ta bëjmë me sot respekt. Krye edhe ai derë. Edhe nuk më kur nuk më kthy atë atë. Ku na dush më më apo e a më ty sa këtë? Okej. Edhe më ka pëlqy loja shumë. Edhe më kënaq, më sa vaj më kënaq. Ty po thesh atë. Ti të Lojle. Nalli thash pak dhe botin, se... Jo, kem... Kem dhe bandë, jo. Po patëm një menim tjetër, një një tjetër. Unë e përsa të vogë e përsa suza, që? Që ato vëqë besë të rrinë. Që honë në në vogël, s'po më dhe që në gjakë. Një nga e vesë në brinjë. Në po. Së hëra në shafurë në verës në sy, zë të jo bo njerëzë në sy, që shëmi për shëmi për shëmi për shëmi. E kam do në vërë, në zëmi, në njerëzë në sy. Kujtojnë se jam të... Që i dha në i sinjal. Rrugës kështë të ushë në rrugë, unë në syga. Dhe të albesha më sykë për të folë. Po, po, dhe unë, që ashtu? E ata të mësë më rejtë një hesë, të më thëmë së më ke folë. Unë të kam pa më sy. Unë në zbërgët në, për në syga. Shkja e fundit ja ka njësë më pjekë. Êshtë du të me marrë në një djallë, në një më të me ndryë poshtë në. 38, a bërë? Te, numër në komës. O, 38. Kërë që në në pysën të të pynë shpe. Nuk të bina të shpiz të unë, atë zhë. Ja. Sa kiti? 36. 36? 36, unë pas me 4 vjetë. Kam dë vogët punë. Shpesh i blej patikat ma të mdoja, që më pëlqejnë. Edhe Linda ka të vogët. Po e Linda ka të gjonë. E ka të trosh, e së ndi. Lumi.